Leximi nga libri profetit Isaia, kapitulli 8, vargjet 13, deri në kapitulli 9, vargu 7. Zotin e ushtrive, atë duhet të shenjtëroni, qoftë ai frika juaj, tmerri juaj. Ai do të jetë një shenjtërore, por edhe një gur pengese, një shkëmb pengimi për të dyja shtëpitë e Izraelit, një lak dhe një kurth për banorët e Jeruzalemit. Midis tyre shumë persona do të pengohen, do të bien, do të bëhen copë, do të mbeten në lak e do të kapen. Mbylle këtë dëshmi, vullose këtë ligj midis dishepujve të mi. Unë pre Zotin, që fshef fytyrën e ti nga shtëpia e Jakobit dhe kam shpresë tek ai. Ja unë dhe bit që Zotin më ka dhënë, jemi shenja, dhe një parashikim në Izrael nga ana e Zotit të ushtrive që banon në malin Sion. Në rast se ju thuhet, këshilloni me mediumet dhe me magjistarët që murmuritin dhe përshpëritin, përgjigjuni. A nuk duhet një popull të këshillohet me Perëndinë e vet? A duhet vallë të drejtohet të vdekurve për llogaritë të gjallëve? Mbajuni ligjit dhe dëshmisë. Në rast se ata nuk flasin sipas kësaj fjale, kjo do të thotë se në të nuk ka dritë. Do të sillet në përvend i raskapitur dhe i uritur, dhe kur të jetë i uritur, do të pezmatohet e do të mallkojë mbretin e tij dhe Perëndinë e tij. Do ta kthej shikimin lart, pastaj do ta kthej drejt tokës dhe jafat keqësi, errësirë, terë plot me ankth, dhe do të shtyhet në terrin më të dendur. Por errësira nuk do të zgjasë gjithnjë mbi atë që tani është në ankth. Ashtu si në të kaluarën, ai mbuloi me turp vendin e Zabulonit dhe vendin e Neftalit. Kështu në të ardhmen, do ta mbuloi me lavdi tokën pranë detit, matan Jordanit, Galilenë e kombeve. Populli që ecte në terr pa një dritë të madhe, mbi ata që banonin në vendin e hijes së vdekjes, doli një dritë. Ti e ke rritur kombin, ke shtuar gëzimin e tyre. Ata gëzohen para teje ashtu si gëzohet dikush në korrje, dhe ashtu si gëzohet kur ndahet plaçka e luftës. Sepse ti ke thyer zgjedhjen që rëndonte mbi të, shkopin mbi kurrizin e tij dhe shufrën e atij që e shtypte si në ditën e Midianit. Sepse çdo këpuc luftëtari në përleshje dhe çdo manteli rrëkëllyer në gjak, do të caktohet të digjet, e do të jetë eshk zjarri. Sepse na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë. Mbi supet e tij do të mbështetet perandoria, e do të quhet Këshilltari i Admirueshëm, Perëndi i Fuqishëm, Ati i Përjetshëm, Princi i Paqes. Nuk do të ketë të sosur rritja e perandorisë të tij dhe paqja mbi fronin e Davidit edhe në mbretërinë e tij, për ta vendosur pa u tundur dhe për ta forcuar me anë të mençurisë dhe të drejtësisë, tani dhe për jetë. Këtë ka për të bërë zeli i Zotit të ushtrive. Zoti ka dërguar një fjalë kundër Jakobit dhe ajo ka rënë mbi Izraelin. Leximi nga Gjeneza, kapitulli 6, vargjet 9-22. Kjo është prejardhja e Noeut. Noeu ishte një njeri i drejtë dhe i patëmet midis bashkozve të ti. Noeu eci me Perëndin, dhe Noeu pati tre bijë, Semin, Kamin dhe Jafetin. Por toka ishte e prishur para Perëndis dhe plote për plot me dhunë. Tani Perëndia vështroi tokën dhe ja ajo ishte e prishur, sepse çdo mish i tokës kishte shturur sjelljen e vet. Dhe Perëndia i tha Noeut, kam vendosur t'i jap fund çdo mishi, sepse toka për shkak të njerëzve është plot me dhunë. Ja, unë do t'i zhduk bashkë me tokën. Bëj një ark prej druri, bëj arkën me dhoma dhe lyeje me bitum nga brenda e nga jashtë. Por ti do të ndërtosh në këtë mënyrë. Gjatësia e arkës do të jetë 300 kut, gjerësia 50 dhe lartësia 30. Do ta bësh arkën me një dritare e do ta mbarosh në një kult mbulese nga sipër. Anash arkës do të vendosësh derën e do ta bësh me tri kate, pra me katin e poshtëm, të mesëm e të sipërm.
Dhe ja, unë vetë kam për të sjellë përmbytjen e ujrave mbi tokë, për të shkatëruar në qiell çdo mish që ka frymjete, çdo gjë mbi tokë ka për të vdekur. Por unë do të caktoj besligjen time me ty, e ti do të futesh në ark, ti, bitë e tu, gruaja jote edhe gratë e bijve të tu. Dhe nga çdo gjë që jeton prej çdo lloj mishi, fut në ark dy nga çdo lloj, për t'i ruajtur me vete gjallë bashkë me ty, dhe të jenë mashkull dhe femër. Nga zojqë si pas lloj të vetë, nga bagëtia si pas lloj të vetë, dhe të gjithë rëshqanorët e tokës si pas lloj të vetë, dy nga çdo lloj do të vinë tek ti që të ruajnë gjallë. Dhe merë për vete nga çdo ushqim që hajt, grumbulloje dhe ruaje, në mënyrë që të shërbej si ushqim për ty dhe për ata. Dhe Noeu veproi ashtu, bëri pikërisht sipas të gjitha atyre që Perëndia i kishte urdhëruar. Leximi nga fjalët e urta, kapitulli 8, vargjet 1-21. A nuk thërret vallë urtësia dhe arsyeja, a nuk e bën zërin e saj të dëgjohet? Ajo qëndron në këmbë mbi majën e lartësive, përgjatë rrugës, në kryqëzimet e rrugëve, thërret pranë portave, në hyrje të qyteteve, në prag të dyerve. Ju drejtohem juve, o njerëz, dhe zëri im u drejtohet bijve të njeriut. Kuptoni o thjeshtamanë zgjuarsinë, dhe ju të pamend kini një zemër të urtë. Më dëgjoni, sepse do të flas për gjëra të rëndësishme, dhe buzët e mia do të hapen për të thënë gjëra të drejta. Sepse goja ime do të shpallë të vërtetën. Pabesia është në veri për buzët e mia. Të gjitha fjalët e gojësime janë të drejta, në to nuk ka asgjë të shtrëmbur dhe të çoroditur. Janë të gjitha të drejta për atë që ka mend, dhe të drejta për atë që kanë gjetur njohurinë. Pranoni mësimin tim dhe jo argjendin, njohurinë në vend të arit të zgjedhur. Sepse urtësia vlen më tepër se margaritarët, të gjitha gjërat që dikush mund të dëshiroj nuk barazohen me të. Unë, urtësia, banoj me zgjuarsin dhe e gjej njohurinë në mpretësi. Frika e Zotit është të urresh të keqen. Unë e urrej krye lartësinë, arrogancën, rrugën e keqe dhe gojën e çoroditur. Mua më takon këshilla dhe maturia e vërtetë. Unë jam mençuria, mua më përket forca. Në përmjet meje mbretërojnë mbretrit dhe princat vendosin drejtësin. Në përmjet meje qeverisin princat, fisnikët, tërgjukacit e tokës. Unë i dua ata që më duan dhe ata që më kërkojnë me kujdes më gjejnë. Me mua jam pasuria dhe lavdia, begatia që zgjat dhe drejtësia. Fryti im është më i mirë se ari, edhe se ari i kulluar, dhe prodhimi im më tepër se argjendi i zgjedhur. Unë eci në rrugën e drejtësisë, në mes të shtigjeve të së drejtës, për t'i bërë ata që më duan të trashëgojnë pasurinë e vërtetë dhe për të mbushur thesaret e tyre.